Bllokimi i librave në gjuhën shqipe nga pala serbe ka shtyr palën kosovare që të vënë mas reciprocitetin e prurin e librave në gjuhën serbe në Kosovë. Çështja e librave ishte trajtuar edhe në Bruksel nga pala serbe dhe ajo kosovare me ndërmjetësimin e Brukselit, dhe pala serbe ishte zotuar për një zgjidhje brenda 2 dite. Por edhe pse ka kaluar më shumë se një javë që nga zotimi i palës serbe, kjo e fundit ka vazhduar të mbajë peng librat me arsyetimin se duhet rishikuar përmbajtja e tyre. Bllokimi i librave në terminalin doganor në Serbi, përveç që ka lënë nxënës shqiptar pa tekste shkollore që një muaj e gjysmë, ajo po i shkakton dëm edhe buxhetit të Kosovës për të paguar qëndrimin brenda terminalit. Zenon Halili, këshilltar i lartë i ministrit të Arsimit Arsim Bajrami, për Tribuna Channel tha se ne kemi informuar Serbinë për masat e reciprocitetit të vënë ndaj saj në lidhje me ndalimin e librave. Ne kemi mundur që ato t'i dërgojmë në mënyrë ilegale siç bën Serbia, por ne kemi dashur që gjithçka të ndodhë në mënyrë zyrtare. Nuk jam shumë optimist që libra do të lejohen të kalojnë, por megjithatë po mundohemi të bëjmë një zgjidhje. Insistimi i ministrit Bajrami ka arritur të vë si rand ditën në Bruksel. Megjithatë kjo është çështje e vullnetit të palës serbe, por as Brukseli përveç premtimeve nuk shihet që ka ndonjë përkushtim të veçantë ndaj kësaj çështje. Halili shtoi se ministri i Arsimit të Serbisë nuk është kundër kalimit të librave, por se qendrimi i përgjithshëm i qeverisë dhe veçanërisht i kryeministrit të Serbisë është kundër lejimit të kalimit të librave. Në anën tjetër, Shaib Kamberi, deputet shqiptar në Kuvendin e Serbisë, thotë se ende janë në pritje të një zgjidhje nga ministritë të dyja vendeve dhe se faktori lokal është vetëm një vërojtues i situatës. Ndërsa Belgzim Kamberi, kryetari i Këshillit për mbrojtjen e të drejtave të njerëzit për Luginën e Preshevës, i tha Tribuna Channel se Serbia po dëshmon se po vepron ndryshe nga ato që i ka shkruar në kushtetutën dhe legjislacionin e saj në fuqi, ku nënvizon se garanton të drejtën e komuniteteve pakic për arsim edhe në gjuhën e tyre dhe kulturën e tyre kombëtare.